Riparimi i pallateve të dëmtuara nga tërmeti solli dy të mira për disa nga banorët e lagjës numër 3. Godina që prej 2 vite e gjysëm mbartin shenjat e frikshme të lëkundjes sismike, tani po riparohen krejtësisht, por nga ana tjetër janë zhdukur dhe rrjetat e mërimangave ajrore. Në tetor 2021, Durrës Lajm solli pamjet filmike nga kjo zonë, ku moria e kablove ajror të telefonisë, internetit, energjisë elektrike e tjerë i përngjanin rrjetave të mërimangave, ku Spider-Man do ndihej si në shtëpinë e tij. Sot situata është komplet ndryshe. Me sa duket nuk ishte kaq e pamundur që këto kablo ajror të disiplinoheshin, por mungonte vullneti i mirë i kompanive private për të ndërhyrë në këtë amulli ajrore që vetë kishin krijuar, dhe nga ana tjetër indiferenca e institucioneve për të detyruar privatët të sistemonin estetikisht kablot ajror. Kablot që më parë shtriheshin deri afër tokës, duke rrezikuar qytetarët, tani janë vendosur në mënyrë të organizuar në disa metra lartësi. Por kjo rregullsi ekziston vetëm në pak metra linear të rrugës, pak më tutje rrjetat e mërimangave ngren krye kudo. Problematika vijon në lagje të tjera, por shembulli pozitiv i rrugës Ramazan Jella mund të ndiqet në të gjithë qytetin. Me pak mundë punë mund të krijohet një qytet estetikisht i pranueshëm nga të gjithë, jo një amulli alla shqiptarshe që askush nuk ndërhyn për ta sistemuar e rregulluar.